Për këtë takim konsultativ timin me nënkryetaret e partisë, ishte takim i parë pas rezultatit të fundit zgjedhor, në të cilën trajtuam të gjitha çështjet e brendshme politike dhe të ardhmen që na pret në ditët në vijim. Siç ju kam njoftuar në mbrëmjen e datës 28 dhjetor të vitit 2025, edhe sonte ju njoftoj se në konsultim me bashkëpunëtorët e LDK-s, me nënkryetaret e partisë, sekretarët, kemi vendosur që të thrasim fillimisht kryesinë e LDK-s, dhe pas kryesisë të thrasim dhe kuvendin e lidhjes demokratike të Kosovës. E kam obligim moral, e kam obligim politik të sjelljes sime që të marr jo vetëm përgjegjësinë, por të marr dhe shtroj tutje dhe organizimin politik të LDK-s nëpërmjet ofrimit tek kuvendi i LDK-s së dorëheqjes si me sekretari i LDK-s, e më pas kuvendi i LDK-s le të vendos nëpërmjet votës se a pranon apo nuk e pranon këtë dorëheqje. Po ashtu, secili njeri brenda LDK-s ka të drejtën e garantuar që deri atëherë në kuvend të shtrojë dhe kandidaturën individuale për krijuën e LDK-s. LDK-ja është unike, është e bashkuar, i shtron çështjet me konsultime të tilla, do t'i formalizoj dhe tutje në organat partijake. Ky është takim jo formal i kryetarit të LDK-s me bashkëpunëtorët e vet. Takimi vetëm formal i LDK-s është ai kryesisë, i cili pritet të ndodhë javën e ardhshme. Pas takimit kryesisë ndodh kuvendi, janë çështje të lidhjes demokratike të Kosovës dhe do trajtohen brenda LDK-s dhe organeve tona. Zotëri Bxhiku, nëse nuk pranon dorëheqja juaj nga konventa dhe kuvendi i LDK-s, cili do të jetë qëndrimi juaj? Do të vazhdoni të qëndroni në postën e kryetarit apo nuk pranoni që të riktheheni? Nëse kuvendi nuk e pranon dorëheqjen, atë detyron me qëndru në pozitën e kryetarit dhe ta kërkon një gjë të tillë, pra është pa përgjegjësi, besoj edhe e kohës, edhe antarësisë, edhe besimit që të shmangësh besimit të antarësisë, por kjo është çështje e kuvendit LDK-s, kjo çështje ime. Unë